Ajo e anestezisë, se ta thonë miq e shokë të tu, 6 muaj nuk punoi se nuk e ngiste njeri aparatin. Oj, e nderuar, e kupton ti çfarë turpi jemi? Ti sot ke një pacient prej 57 ditësh në Lushnjë, që mjekohet, rri atje, se nuk ka, dëgjoje këtu, frigorifer për të mbajtur insulinën. E di apo jo? Se ka skaduar 20 herë, dhe e blen vetë, dhe akoma nuk po shërohet. Çoje pra në Tiranë! A e di ti se një ministër tjetër, e dëgjoj prezent, ta tregoj edhe atë ministrin, po për efekt, merr ambulancën, nuk kishte ambulancë se një ishte në Tiranë, një ishte në Fier, po vdiste gruaja e botës në restorant. Nuk vjen, pra! Kujt i tregoni ju këtu, revista televizive? Nuk keni turp? Po në Lushnjë të hanë minjtë nga këmbët, nga sytë. S'ka asgjë, është kafshëri, është batërdi që vatër infeksioni. Ka në çdo mur, do çadër për të hyrë. Kujt i tregoni ju? Po s'u vjen, si shikojni pasqyrës që i dili kalamajve tu, po keni të bëni me jetë njerëzish. Kjo çmenduri. Po ke një tjetër ti, një nga Korça sot që do të bëj, dhe ta them dhe emrin, Dhimitër Qerimi, që shkruan një